Ofensiva kriminale në vënd ku për pak orë ka pasur 4 vrasje në thuajse të gjithë teritorin e vëndit, përveç se një tronditje të nivelit të siguris ngrej një pikpyetje për rolin e policisë së shtetit. Ajo është ose e paaft ose bashkëpunëtore në një farë mënyre. Në planin e krimit për të larë hesapet me njerëzit e listës së tyre të zezë, çdo kush që e njeh pak situatën e di se mjeshtrat e atentateve nuk veprojnë kur shteti është i mobilizuar në rrugë, por zgjedh pikërisht kohën kur vëmendja është zero. E në këtë rast është planifikuar koha kur ministri, krerët e ministrisë dhe policisë apo edhe të drejtorive janë me pushimet e gushtit, pasi VIP-at tek ne kanë një kohë gold për relaxe për të pushuar. Kur policia do të mbledh gjoba e për të bërë planin financiar në kohë krize sipas shefave, policat e rrugores, por edhe të komisariateve fshihen ferrave në autostradë për të peshkuar makinat me shpejtësi për ca gjoba për planin. Pra kurdo policia që të vjel para është prezente në rrugë. Po përse policia nuk është fizikisht e pranishme në akset kombëtare në kohën kur lëvizja është më e madhe, kur edhe ka patur ngjarje të rënda, e vetë prezenca e uniformave është një lloj profilaksie. Është një pyetje që çdo ekspert, sado i vogël sigurie, nuk gjen përgjigje, pasi një plan i rëndom të masash për të krijuar një mjedis të sigurt, sidomos në kulmin e sezonit turistik, parashikon një prezencë të shtuar të patrullave. Kush ka pushuar në vijën bregdetare të Shqipërisë, e ka vënë re se policia e rendit është kthyer në një task force muzikore, ku merret kryesisht me ndalimin e muzikës pas orës 24, kur realisht nuk është kjo detyra e saj. E ku patrullat e përgjithshme merren më shumë me rikonjeksion parkimesh dhe lokalesh për të marrë pjesën, se sa me raportim, verifikim e parandalim situatash të rënda. Natyrisht që vrasjet apo veprimi i krimit nuk është se mund të ndalohet gjithmonë, pasi kriminalët janë sofistikuar tani, veprojnë një hap para apo tentojnë të veprojnë, e kanë burime potenciale brenda forcave policore. Por nuk ka se si që policia e shtetit të zihet gafil her pasere, e cila thjesht duke qenë në rrugë, pa ndaluar shoferët e trembur turistët, por duke ofruar siguri, bën që krimi të bëjë ndjetro. Reagimi pas këtyre vrasjeve nuk ka shumë rëndësi, pasi mund të atrazojë edhe më tej situatën, por që në Sarandë të ndodhë një vrasje për parkim, nuk është gjë tjetër veç se faji i policisë së Sarandës, pasi çdo njeri në qytet e ka marrë vesh sherrin e rënd për motive të dobta, po përse nuk ka ndërhyrë policia, ndoshta jo për të arrestuar, por për të gjetur mekanizmat për të parandaluar. Ku është Bled Çuçi? Çfarë do të ndodhë në Shqipëri që ministri të dorëhiqet si një drejtues që jo vetëm nuk e ka situatën në kontroll, por që as nuk di se si lëvizin uniformat blu, nëse nuk e di është gabimi i tij, nëse e di është faji i tij. Nuk ka sens që Çuçi të rri në plazh apo në krye të dikasterit në këtë situatë kaotike. Duhet një tronditje e madhe në krye të Ministrisë së Rendit dhe Drejtorisë së Përgjithshme të Policisë së Shtetit. Shteti duhet të marrë iniciativën, qoftë në mënyrë të hapur, duke bërë kontrole të dukshme, qoftë edhe duke e bërë këtë në mënyrë të padukshme. Lënia e nismës në dorën e krimit e bën policinë bashkëfajtore të plot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.